Mirëmbrëma shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema. Ja titujt kryesor për sonte. PDK dhe bloku nuk lëvizin nga pozicionet, ndërpritet seanca konstituive e kuvendit të Kosovës. Presidentja Yahya Aga zhvilloi takimet e veçanta me liderët e partive parlamentare. Dështoi edhe një tubim publik i qeverisë lokale të Ferizajt. Kuvendi i Kosovës ka dështuar sërish që të zgjedhë kryetarin. Gjatë vazhdimit të seancës konstituive të kryesuar nga deputetja më e vjetër Flora Brovina, nën kryetari i PDK-s Hajreddin Kuçi ka nominuar Arsim Bajramin për postin e kryetarit të kuvendit. Mirë po, Bajrami mori vetëm 24 vota që nuk ishin të mjaftueshme. Me këtë rast, deputetja Flora Brovina prezantoi rezultatin e votimit dhe ndërpreu seancën. Ajo u ka thënë deputetëve se do të njoftohen me shkrim për vazhdimin e seancës konstituive gjatë javës së ardhshme. I menjëhershëm ka qenë reagimi koalicionit të partive LDK, AK, Nisma dhe Vetëvendosje duke thënë se tash e kanë të drejtën për të gjetur zgjidhjen. Koalicioni i shumicës parlamentare konsideron se duke u bazuar në pikën 127 të akt gjykimit të gjykatës kushtetuese, të 26 gushtit 2004, e ka të drejtën mundësin dhe zgjidhin për të konstituar kuvendin e Republikës së Kosovës dhe pastaj për të vijuar me formimin e qeverisë së re, thuhet në deklaratën e përbashkët të cilën e ka lexuar Albin Kurti. Partia Demokratike e Kosovës shpreh keqardhje për situatën e krijuar sot në seancën e kuvendit të Kosovës. Në një konferencë me gazetarë, Hajreddin Kuçi ka thënë se PDK, e cila ka dalë fituese në zgjedhjet e 8 qershorit, fton subjekte tjera politike që të reflektojnë për gjendjen e krijuar dhe që të respektojnë vendimet që burojnë nga kushtetuta dhe ligjet e Kosovës. PDK është gatshme që të ulet me spektrin politik në vend në mënyrë që të arrijë të gjendet zgjidhja në kuadër të ligjeve dhe kushtetutës, ka thënë Hajreddin Kuçi. Seanca e sotme është përcjell me vëmendje edhe nga kori diplomatik i akredituar në Kosovë. Ambasadori britanik në Prishtinë, Jan Cliff, ka insistuar që zgjidhja duhet të gjendet nga partitë politike dhe e ka përjashtuar mundësinë e intervenimit të faktorit ndërkombëtar. Ai ka treguar se deri tani nuk ka pasur asnjë ndërhyrje ndërkombëtare dhe nuk do të ketë as në të ardhmen. Sipas tij, në zgjedhjet të reja nuk bën të shkohet, ndërsa presidentja e vendit Atifete Yahya Aga duhet të marrë situatën në kontroll dhe ta tejkalojë këtë ngërç politik. Në ndërkohë, presidentja e Kosovës Atifete Yahya Aga ka mbajtur takime me liderët e partive politike parlamentare për të diskutuar për zhvillimet pas seancës së sotme të kuvendit të Kosovës. Në takimet të veçanta kanë marrë pjesë udhëheqës të PDK-s, listës serbe, grupit parlamentar 6+, pastaj LDK-s, AAK-s, Nismës dhe Lëvizjes Vetëvendosje. Në takim me presidenten, Yahya Aga kanë qenë edhe deputet të komuniteteve të tjera të përfaqësuara në kuvendin e Kosovës. Yahya Aga në kuadër të kompetencave të saj kushtetuese ka theksuar se formimi i institucioneve është domosdoshmëri për t'i quar përpara proceset në për të cilat po kalon Kosova. Në vazhdim ju ftoj të ndiqni disa informacione nga vendi dhe rajoni të përmbledhura në blok. Seanca gjyqësore me rastin Kleçka është ndërprerë për një kohë të pacaktuar, derisa kryetari i gjykatës së apelit do të marrë vendimin për kërkesat e avokatëve. Kjo sepse ekipet mbrojtëse nuk u pajtuan me drejtimin e seancës nga ky koleg gjykues. Më herët avokati mbrojtës Ilimajt i kishte kërkuar trupi gjykues ta diskualifikojë veten. Ndërkohë ai kishte shtruar ankesa dhe vërejtje ndaj kolegjit gjykues, e kjo lidhur me ditën e djeshme, pasi që sipas tij trupi gjykues ka marrë rolin e prokurorit. Në gjykatën themelore në Prishtinë është mbajtur seanca dëgjimore për 13 nga 15 të arrestuarit e djeshëm me dyshim për kërcënim të rendit kushtetues. Seanca dëgjimore për Krasniqin është mbajtur dje, ndërsa atij është caktuar masa e ndalimit prej 12 orësh.
Avokati Shefqet Krasniqit, Sevdali Zeinullahu, ka konfirmuar se vendimi për Shefqet Krasniqin është shtyrë për nesër. Ndaj Krasniqit rëndon edhe akuza për pastrim parash. Numrin prej 15 arrestuarve të djeshëm e përbën edhe një person tjetër nga Ferizaj, i cili po ashtu po trajtohet si ndar. Kryesia e Bashkisë Islame të Kosovës në mbledhjen e mbajtur sot shqyrtoi gjendjen e krijuar pas arrestimeve të djeshme. Në një deklaratë që kanë nxjerr pas kësaj, kryesia e Bikut ka thënë se me shqetësim ka marrë lajmin për shoqërimin dhe më pastaj edhe ndalimin e djeshëm të disa imamëve. Ky institucion ka thënë se nuk prejudikon fajsinë, po në të njëjtën kohë shprehet kundër fushatës që, siç kanë thënë, demonizon institucionin e imamit dhe xhamive pa fol drejtësia. Andaj edhe një herë apelojmë që të presim të japim verdiktin organit e drejtësisë. Partia e Drejtësisë mbështet përpjekjet e institucioneve shtetërore për të siguruar rendin kushtetues dhe sigurinë publike të qytetarëve të vendit. Mbështetur në këtë qendrim, kjo parti vlerëson edhe aksionin e djeshëm të policisë së Kosovës, për të cilin shprehet qartë për zgjedhjen e mënyrës së arrestimit si metodë për fillimin e sqarimit juridik të dyshimeve për përfshirjen në veprimtari jo ligjore të personaliteteve publike fetare të vendit, thuhet në komunikatën e PD-s. PD fton qytetarët në përmbajtje dhe maturisi dhe mbështetjen e institucioneve shtetërore në përpjekjet e tyre për sigurimin e funksionimit ligjor dhe kushtetues të vendit dhe njëkohësisht pret nga këto institucione zbardhjen e shpejtë të dyshimeve të ngritura. Nevzat Halili me disa bashkëpunëtor të tij kanë shpallur sot Republikën e Iliritës në Maqedoni. Qytetarët e mbledhur në sheshin Skënderbeu në Shkup kanë nënshkruar pajtimin e tyre për shpalljen e kësaj republike. Kryetari i Iliritës Nevzat Halili vendimin për shpalljen e Iliritës e bazoi në kushtetutën e SBA-ve, e cila në preambulën e saj thotë se çdo qenie njerëzore ka të drejtë të qeverisë me vetveten, si dhe popujt kanë të drejtën e vetvendosjes. Kërkesa ishte që Maqedonia të funksionojë si shtet i dy republikave të barabarta, ajo e Iliridës dhe ajo e Maqedonisë, sipas shembullit të ish Federatës Serbi-Malizi dhe Federatës Belge. Halili kërkoi nga kryeministri Nikola Gruevski që t'i jap urdhër parlamentit që të fillojë procedurën për federalizimin e Maqedonisë. Gjithashtu Halili tha se kjo është domosdoshme për shkak se marrveshja e Ohrit, edhe pse ndali konfliktin e vitit 2001, nuk arriti të sigurojë barabartësi mes shqiptarëve dhe maqedonasve. Ju kthehemi tani informacioneve lokale. Ka dështuar edhe një tubim publik i qeverisë lokale të Ferizajt. Asnjë qytetar dhe askush nga shoqëria civile nuk ishte sot në sallën e kuvendit ku duhej të diskutohej rregulloria për transparencë. Zyrtar komunal nuk ka ndonjë përgjigje për këtë mosinteresim, por thanë se do ta thrasin edhe një takim tjetër e njoftimet do t'i bëjnë edhe më personale. Qeverisë lokale në Ferizaj i dështoi edhe një tubim publik. Kësaj radhe ishte rregulloria për transparencë, e cila do duhej të miratohej në kuvendin komunal pas kërkesave dhe sugjerimeve të dhëna në tubimet publike. Në sallën e kuvendit ku ishte planifikuar të zhvillohej debati, nuk mori pjesë asnjë qytetar. Madje për këtë rregullore nuk u interesuan as organizatat jo qeveritare, të cilat shpesh thirrën për jo transparencë të komunës. Drejtori i administratës komunale Naim Ferati tha se njoftimet për këtë tubim publik i kanë bërë me kohë. Ftesa ka qenë publike, e cila është njoftuar përmes media, përmes televizionit, është njoftuar përmes faqes së komunës, gjithashtu edhe me njoftime të posterëve të cilët kanë qenë të vendosur në përpjesë të qytetit të Ferizajt, që të ketë sa më shumë qytetarë dhe të interesuar për këtë temë, e cila unë konsideroj që është një nga temat shumë të rëndësishme. Drejtues të administratës komunale paralajmëruan se për rregulloren e transparencës do të organizojnë edhe një tjetër tubim publik, ndërsa njoftimet do t'i bëjnë edhe më personale. Pas pak ditësh do të organizohet një takim tjetër, varet për agendat cilat kemi në punë të angazhimit të qeverisës lokale, po sigurisht që shumë shpejt do të jetë një takim ku do të ftohen gjithë veç e veç që të jenë prezente me të vërtetë nxjerrje më të mirë nga diskutimet cilat presni që do të bëjmë, që rregullora të jetë e begatune, të jetë një rregullore e cila do të trajton çdo sferë dhe çdo pole e cila është në kuadër të qeverisë lokale, po sigurisht që do të jep hapësinë sa më të madhe për çësje në transparencë dhe çësje në llogaridhënie. Rregulloria për transparencë, e cila parashet dhe çësje në dokumente zyrtare, mund të ndryshohet ose të plotësohet me vërejtje dhe kërkesa të cilat do të japin pjesëmarrësit e diskutimeve publike. Personat me të pamur të dëmtuar nga komuna e Ferizajt janë pajisur me libreza identifikuese. Ata shpresojnë se me zbatimin e ligjit për të verbrit do t'i gëzojnë beneficionet që u takojnë.
60 antar të shoqatës të verbërve në Ferizaj më në fund u pajisën me libreza identifikuese. Kryetari kësaj shoqate, Daud Hoxha, shpreson se me implementimin e ligjit për të verbërit nga do të zbatohen edhe të drejtat dhe beneficionet për personat e verbër, gjë që njëkohësisht do të largon të ndjenën e të lënit pasdore të kësaj pjese të breshtë të shoqërisë kosovare. Po shpresoj na shumë që institucionet komunale do të fillojnë implementimi i ligjit për të verbër, do të lirohen prej tatime dhe taksave komunale, gjithë ata që janë bartës, se do të me ditë që disa i marrën, po unë për shembull se janë bartës e familjes, e këto drejta kanë mikzu veç bartës e familjes, nëse janë ata bartës familjes, kanë me mujtë mikzu gjitha që të drejta cilat ligje për të verbër komunaj ofru. Por, lirimi nga pagesa e pjeshme e faturave të rrymës dhe pagesave të tjera, vetëm për ata të cilët janë edhe titular të faturave, krijon një situatë diskriminuese për ata të verbër e që faturat nuk janë në emër të tyre. Kemi edhe nene të tjera, të cilat edhe na lirojnë do të thotë prej rrymës, do me thonë ku keku mundet me na lirojnë jo krejt, po pjesërisht na lirojnë prej një pjesë do të thotë të pagesës. Mirë, po kjo është nuk është edhe aq e mirë, e cila mund nuk pëlqen, se është problemi që kjo do thotë ky lirim i rrymës, do thotë është se vetëm ata që kanë rrymën mbi vete. Mirë po të ne që nuk e kena rrymën mbi vete, do më thonë atë na nuk lirohemi fare. E unë kisha qëtu e kisha pos një propozim thjesht me shtu diqka, kisha pos dëshirë që rryma, do më thonë të bëhet për çdo familje që ka një person të verbër të lirohet, e jo vetëm për ata që kanë, do më thonë që kanë vetëm rrymën mbi vete, që janë thjesht krye familjar. Kjo shoqatë e themeluar në vitin 1985, përfaqëson mbi 300 antar të regjistruar, ndërsa në Kosovë jetojnë rreth 4000 persona të verbër apo me të parë të dobësuar. Komuna e Ferizajt gjatë këtij muaji ka shpërndar 300 koshere bletësh. Ky subvencion për bletarët qeverisë lokale i kushtoi rreth 30.000 euro, kurse komuna po ashtu angazhoi edhe këshilltar për bletar. Kronika e kolegës Hatice Qazimi sjell edhe një personazh. Gani Karaliu nga Pleshina Ferizaj tash e 10 vjet merret vazhdimisht me mbarshtimin e bletëve. Ky bletar i cili kujdeset për 60 koshere bletësh, thot se për pos levërdis, ky profesion ndikon pozitivisht në ambient dhe në shëndet më të mirë në përgjithsi. Karaliu, si shumica bletarve, u ankua në sasin e vogël të mjaltit gjatë kësaj vere. Si vjet ka qenë pak e dop, dhe më honë, gjithë Kosova ka qenë, jo vetë këtu, për këmë për cilë që edhe Shqipëri ka posë rëmjet më dhe, dhe më honë, mjaltit, nuk ka posë këllues, për i knoqën, ja petë me ata që akumë arrit, jam i knoqën, se unë i du bletarien, dhe më honë, i du bletë, se një një që të do bletë nuk mund të timoj, se nuk mund veç të përfitoj për tini, për do të mi dosht, për me arrit, që mos me dështu, dhe më honë bletari. Para pak ditësh, Ganiu i përfitoj 3 koshere nga komuna Ferizajt. Ai tregon se gjendja tyre, tash për tash, është shumë e mirë, por thot se pa pasur një urime të gjerë për përkujdesin e tyre, bletet shumë let mund edhe të vdesin. Se këtë nuk janë për ofse sociali, kësha lukë të gjithë bletorët, që me të vërtjet bletorët dhe të kishin përfitu të gjithë ato që i kanë shpërndohë dhe vitet e kalurë, por edhe si vjetë, u konë mirë që ata që e dojnë këtë punë, për do më honë këtë profesion, se ata cilët, vetëmi nëse i kanë morën, veç të i marë se përmi opin, dhe nuk do të arrinë të qesin, do më honë në pranë verë, u është një damë edhe, për ata bletorët që në dikush ka medo që se është përfitu si tyne, për të ishtë në tishtë e një damë edhe për vetë kërmendin komunal. Gjatë këti muaji, Komuna Ferizajt si subvencion ka shpërndar rreth 300 koshere me bletë, ndërsa në proces të shpërndarjes janë edhe 150 të tjera. Drejtues të bujqësisë në Ferizajt thanë se kësaj radhe u subvencionuan bletarët fillestar, andaj janë skeptik nëse bletarët do të kenë sukses në mbarshtimin e tyre. Këtë bindje të drejtorit Gjemaj Reqica e forcon edhe më shumë vonesa në shpërndarjen e bletëve, dhe se si pas ti, ky projekt i komunës u bë histori. Kanë aplikuar njerëz mjaft shumë, se ka qenë një grant apo një projekt i cili njerëz kanë mendu se cili do të fiton të merë 3 bletë. Me 3 bletë kena mendu që do të bëjmë një zjedhe, por që kundra zjedhe ato 3 bletë nuk i bëjmë zjedhe orë si rast ta që më tepër social dhe koha e emergjensës ka kaluar, duhet të bëjmë një ndryshim pak, po për shkak
numërit matë e njerëzve që kanë aplikue, jena detyrua të marëm një numër prej tri koshereve, se dim se një numër që janë të rije, sigurisht do të na dëmtohen, por në qofë se merën me ekspertë, konsultohen me ekspertë, mund të i shërojnë, mund të qesin deri në pranverë. E për t'i këshiluar bletarët për mënyrën e drejtë mbarështimit, komuna për 4 muaj ka angazhuar Nehru Salihun, profesionist i kësaj fushë. Për momentin si ndim emergjente, së dhe bashku me shpëndarin e zyre të bletëve, kemi donë dhe disa këshila për ata bletarë fillestarë. Mirë po me përfundimin e procesit të shpërndarjes, do të mbajmë trajnimet natyrat në ndryshme që të fitojnë dije dhe njohëri për kultivimin e bletëve. Mendoj se kjo është domosdoshme dhe është një mëkat, pse deri tash nuk është veprun këtë mënyrë, mendoj se kjo është domosdoshme, po një herit dhe si mbështetje këti projekti dhe projekteve të tjera që kanë qenë dhe që do t'jenë besoj në vazhdimësi më tutje, mendoj se kjo do të shkojnë në harmoni, pse mos të mbohon edhe ligjerata dhe takime me qytetarë, t'ju spjegohet rëndësia dhe ndikimi i prodhimeve të bletëve tek shëndeti qytetarëve. Përfitues të bletëve kanë qenë 130 qytetarë të Ferizajt. Ky proces nuk ka kaluar pa ankesa. Madje, në vërejtjet se përfituesit ishin vetëm aktivistë LDK-s, drejtori Reqica thotë. Une kur i kom pa, se kom ditë kush ka përfitu, kur i kom pa, tu i marë bletë personalisht, jam nalë edhe im habit, kom thonë, edhe ty të LDK-s pas kanë dhona, po ke marë edhe vitin e kalium, drejtor, është për vjetë, në më thonë, nuk janë vetëm se për kundra zi. Fituesit e nderit për furnizim e 450 sandëk të bletëve është firma OMAD SHPK nga Ferizaj. Ky projekt komunës i kushtoi rreth 30.000 euro. Shikues të nderuar, ishte kjo e tëra që kishim përgatitur në kuadër të këtij edicionit të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim.